është faj i shumë persone. Duhet që ata për shumë t'i grumojnë i vendet t'i qojnë pranë kazanit. Dhe e nove për gjë, i hedhin vene pa vend. Unë për vetë të ti ma tjetër vend. I dërgoj plera. E kam i qikë në larkësi, po. Banorës? Ma afër tjetë. Sa ma afër ashtë më mirë. Po du të biseduar me familjet këtu, se i pranojnë e si pranojnë. Ashtë, që dësh. Do mundohesh që kjo është mash pasërtisë, do t'i dërgosh atje. T'i grumojsh me i vend. Të këni ka pas raste që dhe i kanë hedhur këshu vene pa vene, dhe kanë nësë makinat i kanë nësë. Si shqesoj, ka pasërtia, ta shi në këto të vraturat lata, po është shqetsimi më, ta shumë shqetsimi. Ka njës kujdes, pinë ujtin ato, edhe e hedhin atë. Keqa i bon, edhe mosha të thyrë ashtu një kalamajt, nëse si komandon do. Keqa i bon. Unë e kam shumë keq, unë e kam penxerën, po thuj se 10 metra afër. I bin shumë afër. Unë jam me fëmijë vogël, 10 vjeç, burrin e kam sakat. Edhe ai do pasërti ashtu. Unë i rri gjithmonë në pasërti aty. Nuk e di bashkia të marri masat ashtu. Ose të vjen sa ashtu. Tema që ta shuën gjë. Po me, vjen era keqe shumë. Sa vite ka kjo situata kështu? Ka ja 10 vjet poje që maj menu. Si pasojë pakujdesisë qytetarëve, sepse hedhin vende pa vend detyrinat, jo në vendin e duhur. Jo, nuk është zgjidhja kjo. Nuk është fjala e duhur, sepse nuk është e vështirë ta çosh aty ku duhet. Nuk janë larg. Ka. E mendoni që këto ujëra përfundojnë në det aty ku ne lahemi? Po. E vërtet. Ne ndotim ambientin tonë. Po. Kur do vjej momenti që ne do sensibilizohemi, do ndërgjegjësohemi? Nuk e di. Ja ju personalisht për shembull, si e shpjegoni fëmijëve tuaj ku duhet i hedhin mbetet? Në vendin e duhur, në vendin e përcaktuar.